Ty mos kanë dhomë të keqë. Gjëndja shumë e rëndë. Bo, tension. Dy shoqet ngushta. Të marrësh. Se çugrin me dhëmbë. Hajde more, hajde! Ty mos kanë dhomë. Gjëndja shumë e rëndë. Dy shoqet ngushta. Se çugrin me dhëmbë. Veshur me të ngushta, o të hëngsha, bëthët mu si gunga, gupqore, si sët shumë të bukra, si karpus, janë gocat urta. Mirë më mirë, nuk kam gjenë e ozë. Veshur me të ngushta, bëthët mu si gunga, si sët shumë të bukra, janë gocat urta. Erdhëm nga koncerti. Çarbe. Erdhëm nga koncerti. Çarbe. Do venim te deti. Çar do bëhet? Lazarat e gjepi. Po dridat qifja. U bëm veti treti. What keqen ore. Erdhëm nga koncerti. Do venim nga deti. Lazarat e gjepi. U bëm veti treti. Bën e freestyle, Majko. Haj këtej na bora, shesim vetëm bora. Aku por si bora, nuk gjisa shora.